Mirë se erdhët të dashur Luan në Letra të Rrethejnë. Unë jam Diana dhe do bëjmë një mesazh për ju. Kemi kaprollin, absolutisht dituria, mençuria. Luani ka një qartësi dhe mençuri të mbrëmshme që shpesh herë në vlerëson. Kjo letër të dashur Luan tregon se ti je duke ditur çfarë po bën, edhe kur të tjerë të dyshojnë. Është koha të dëgjosh veten më shumë dhe zhurmën përreth vetes më pak. Duhet të kesh kujdes që të mos i ngatrosh krenarinë me mençurinë, të mos marrësh vendime vetëm për të dukur i fortë para të tjerëve, të mos shpërfillësh këshillat e mira vetëm sepse vijnë nga burimet e papritura. Mendo larg, por vepro me këmbë në tokë. Kur e bashkon vizionin të dashur Luan me realitetin, fiton respekt dhe stabilitet. Mos harroni që mençuria e vërtet nuk ka nevojë të provoj veten. Pra, ju jeni vetë dituria.